Yjet lindin jetojnë dhe vdesin, dielli nuk është i ndryshëm dhe ai do të vdes një ditë. Ndërsa disa të tjerë mendojnë se dielli ka ekzistuar para lindjes së njerëzimit dhe do të vazhdojë të ekzistojë deri në përjetësi. Por së fundmi është një grup studiuesish që besojnë se kanë dëshifruar rrugën se si ylli ynë do të pushojë se ekzistuari. Skuadra e astronomëve dhe fizikantëve të udhëhequr nga profesori Albert Zistra i Universitetit të Manchester beson se fundi i diellit do të shfaqet në një formë lavdije hapsinore që quhet nebula planetare. Sipas këtij studimi që ka marrë rreth një dekadë kohë në vitet e fundit të tij, kur dielli është duke djegur hidrogjenin që i ka mbetur, do të shndrohet në një gjigant të madh të kuq, duke u përhapur me 250 herë nga masa aktuale. Kur një yll vdes, hedh në hapësirë gaz dhe pluhur kozmik në një sasi sa gjysma e tij. Pjesa tjetër është bërthama që ndriçon në ngjyrë të bardhë dhe vazhdon të dieg atë pa karburant që i ka mbetur për të paktën 10.000 vite të tjera, një kohë e vogël në astronomi, thot profesor Zistra, një ndër emrat më me pesh në astronomi. Kjo do të thot se dielli në këtë fazë do të ketë glabruar tokën dhe të gjithë planetet e tjera të sistemi ton, ndërsa sa për fatet e njerëzimit mos u shqetsoni, ne nëse nuk do të jemi larguar prej këtu, do të jemi zhdukur prej kohësh. Pas kësaj mbërrin faza e plurit dhe e gazit hapsinor, që do të qarkulloj në për hapsir për miliona vite të tjera, deri në momentin që do të nisë një cikël i ri, pra formimi i një sistemi tjetër diellor. Teorinë e tyre shkencëtarët e bazojnë në faktin që 90% e nebulave të vrojtuara që prej fillimit të viteve 90 tregojnë se rrjedhin nga një sistem i zhdukur. Dilema e tyre ishte nëse dielli ynë ka masën e nevojshme për t'u shëndruar në një të tillë apo jo. Deri vonë besoi që jo, por pas analizave të fundit të kryera edhe fal zhvillimit të teknologjisë së superkompjuterëve, rezultati deli kundërt. Raporti i plot studimor i shkencëtarëve ndërkombëtar u publikua në revistën Nature Astronomy.